Instituti Statistikave për vite me radh ka qenë peng i politikës, por kjo situatë po ndryshon. Kështu deklaroi kryeministri Edi Rama, i cili ndau qëndrimin se një qeveri që nuk bazohet tek statistikat reale shkakton pasoja me kosto të mëdha për vendin. Për vite me radh Instituti Statistikave dhe vetë statistikat mbetën peng i politikës së ditës dhe i ambicieve të pushtetit për të kontrolluar humoret e publikut edhe nëpërmjet shifrave. Nuk është një ndodhi thjesht shqiptare, por është diçka që e kemi parë të ndodhë edhe në vende të tjera. Dhe këtu ai merr si shembull Greqinë. Mjafton të shikojmë se çfarë i bëri shtetit fqinj. Vendosja e statistikave në funksion të verbimit nga ana e pushtetit të shtetit. Në një aktivitet të Institutit të Statistikave, ku shpalosën 11 studime të bazuara në censusin 2011 për popullsinë dhe banesat, kryeministri tha se këto gjetje shtrojnë nevojën urgjente për bërjen e disa reformave si pensionet apo ndarje administrative. Kryefjala e kësaj përgjigje është reforma territoriale administrative me një reduktim dramatik të numrit të njësive vendore që disponojnë kompetencat plota dhe me rritje dramatike të ardhurave për njësit që do të dalin nga ky reduktim. Mbi të dhënat e censusit janë bërë edhe parashikimet për të ardhmen, një ndër të cilët ai për të dhënat demografike. Bazuar në projeksionet e reja të popullsisë, në vitin 2027, vetëm 13 vjet nga tani, rritja natyrore mund të bëhet negative. Pra numri i vdekjeve do të tejkaloj numrin e lindjeve. Një fakt tjetër që u vënë në dukje edhe nga kryeministri Rama ishte se sipas analizave të Instat për periudhën 2001-2011 kanë lënë Shqipërinë rreth gjysmë milioni shqiptar.